Nisma e deputetit të Shkodrës Tom DOSHI për të ndihmuar Spitalin Rajonal të Shkodrës me donacione në formë medikamentesh ka gjetur sensibilizimin e duhur. Spitalit Rajonal të Shkodrës i janë dhuruar 1 milion lekë të reja ndihma me ilaçe dhe antibiotik për të ardhur në ndihmë këtij spitali. Dhurimi është bërë nga kompania Vini Farma duke përfshirë medikamente dhe materiale të tjera mjekësore. Presidenti i kompanisë Hervin Fora shprehur i gatshëm për të bashkëpunuar dhe gjatë vitit nëse do të ketë nevojë për ndihmë Spitali Shkodrës. Këtu sot në spitalin e Shkodrës, kompania jonë Vini Farma ka bërë një dhurim, një donacion në vlerën prej 1 milion lekë të reja për medikamente dhe materiale mjekësore. Konkretisht janë medikamentet për dhurimin spitalor, injeksione, antibiotik, si dhe antibiotik tableta. Dua të theksoj që ky donacion është në vijim të sensibilizimit që deputeti i Shkodrës Zoti Tom DOSHI ka realizuar ose ka hedhur në familjen e biznesit farmaceutik për të mbështetur spitalin e Shkodrës veçanërisht, por edhe spitalet të tjera. Kompania jonë ka bërë njësër edhe donacionet të tjera dhe dhurimet të tjera për spitalet në Tiranë, si që në spitalore universitare, spitalin ushtarak, edhe spitalin institucionet tjera. Për këtë donacion ka folur dhe në ndrejtori spitalit Rajonal Shkoder, i cili ka vlerësuar ndihmën si të domosdoshme për të vijuar punën me efikasitet për të gjithë pacientët që do të kenë nevoj. Dhe gjemë rasin të falenderojmë kompanin Vini Farma, që në këtë periull, me qenë se është edhe sezon epidemi dhe virozash, pra asasia antibiotikëve ishte në momentin shumë të duhur që ne t'i afrojmë pacientëve shërbimin e nevojshëm. Nismës së këtyre bizneseve farmaceutike për të ndihmuar me materiale spitalore pritet i bashkangjiten dhe kompanitë të tjera për të mundësuar mirë funksionimin e Spitalit Rajonal të Shkodrës për të ofruar një shërbim korrekt për të gjithë pacientët.